Nacional Muzeu Alfabetit të Gjuhës Shqipe, cilin e hapëm vitin 2011 në Preu, në 28 Preu. Në ndihmuaj qeveria e Republikës së Maqedonisë, dy qeverit e 2009-ës deri në 2011-ën edhe prej 2011-ën e këndej. Shpresojmë se qeveria e tretë e BDI-së do të grupulloj këtë projekt Muzeu i Alfabetit të Gjuhës Shqipe edhe do të kthejmë në një muze cili duhet të jetë më modern në Republikën e Maqedonisë. Tani unë si drejtori i muzeut do t'ju qoj në për ekspozitën që kemi vendosur këtu në vitin 2012 në 28 nëntor e hapëm këtë ekspozit, është prej 56 fotografive edhe mbi 300 dokument autentik prej muzeve të Shqipërisë. Urdhërome, zotri kryeministri. Më do t'ja shkojnë me papër do t'e shokë dhe me përja ka në Albani, cili kam të kërë shumë në shkruimin dhe shkrimit shqipë në historinë shqipë. Më të një kemi ove fotografit të Marko Buqarit, Naum Vejit Kaci, pjusit të avetare së të parë shqiptare, Hasan Taksimin, Jeronim Deradën, cilin simbje e rëke pesmërin në një atërë. Dito në një një së të ti, jam në një këtë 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 Urda. Vlezër e motra, të nderuar qytetar të qytetit Manastirit, të nderuar antar dhe simpatizant të Bashkimit Demokratik për Integrim, të respektuar pjesëmarrës, sot këtu po fillojmë fushatën për zgjedhjet nacionale dhe jemi te Muzeu i Alfabetit të Gjuhës Shqipe për të përkujtu të gjithë atë kontribut që kanë dhënë rilindësit tanë për të unifikuar Gjuhën Shqipe, Alfabetin Shqip dhe me këtë rast ne po zotohemi që amanetet e tyre do të vazhdojmë të realizojmë në të ardhmen, duke pas parasysh që edhe këtë radhë, jo rastësisht ne Gjuhën Shqipe e kemi në pjedestalin e programit tonë, që tjetë gjuhë zyrtare e respektuar dhe e përdorur gjithkund në Republikën e Maqedonisë. Kur jemi këtu, ne frymëzohemi për gjithat kontribut që kanë dhënë burrat e gratë më të mirë të kombit tonë, nga të gjitha krainat shqiptare. Dhe këtu është shpirti një kulturës tonë kombëtare, dhe nga këtu ne do të marim frymëzim të gjithë bashku që jemi kandidat të mundshëm për deputet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, që të vazhdojmë me përkushtim të realizojmë amanetet e tyre, përkujtojmë të gjitha ato të cilët përballuan e gërsinë e qeverive kaluara shoveniste, të përkujtojmë të gjitha bujtjet e atyre të cilët u shpërngulën, u dëbuan nga këtu, por me gjitha ato sakrifica neve na lanë këtë shtëpi muze, na lanë alfabetin e unifikuar të Gjuhës Shqipe, dhe ne kemi përporç që ata manet të vazhdojmë dhe të krijojmë rrethana dhe kushte mirëqenje më të mirë që në të ardhmen të gjithë ato të cilët u dynë nga këtu të mund të kthehen dhe të jetojnë në vendin e vetë. Me këtë rast,
ftoj të gjithë ato votues që të mbështesin programin e Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili përpas ka interesin ton kombëtar, vlerat tona kombëtare, të cilat janë vlera perëndimore që së bashku të orientojmë shqiptarët dhe gjithë Republikën e Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe NATO. Faleminderit. Eternice.